Anton Çavarena është zyrtarisht tashmë pjesë e ekipit gjerman të VfB Bull. Voleybollisti Shkodran ka firmosur kontratën me ekipin e tij të ri dhe shumë shpejt do të nisë stërvitjen me të. Lajmin e ka konfirmuar vet klubi gjerman, i cili përveç se i ka uruar mirësardhjen, e ka siguruar se Bull do të jetë shtëpia e tij e dytë. Natyrisht, një lëvizje e tillë konsiderohet shumë e rëndësishme për karrierën e 20 vjeçarit, i cili prej 3 sezonesh ka qenë një ndër emrat më të spikatur të voleybollit shqiptar. 2 muaj më parë ai u shpall kampioni Shqipërisë me ekipin e Vllaznisë, për të cilin dha një kontribut shumë të madh. Jo vetëm kaq, por Anton Çavarena është edhe pjesë e rëndësishme kombëtares shqiptare. Në ndeshjen e fundit të Ligës së Evropës, ai dha kontributin e tij në arritjen e disa rezultateve pozitive. Voleybollisti Shkodran menjëherë pas përfundimit të këtyre ndeshjeve ka udhëtuar drejt Gjermanisë për të firmosur kontratën me ekipin e ri, por do të kthehej sërish në Shqipëri. Arsyeja është zhvillimi i kampionatit ballkanik të rinve, ku ai do të jetë pika më e fortë e kombëtares tonë. Gjithsesi, Anton Çavarena tashmë po shoh përtej. Kontrata me Bull pritet të jetë një arsye më thej për përritjen e cilësisë sportive të dy metroshit, i cili luan në rolin e sulmuesit diagonal. Në një prononcim të shkurtër të dhënë për faqen zyrtare të klubit, ai ka deklaruar se me këtë ekip për vitet e ardhshme është një mundësi shumë e madhe për të marrë më shumë përgjegjësi dhe për të shndërruar në lider edhe atje.